Analisti Skënder Minxhozi, duke komentuar Ilir Metën në krye të shtetit, u shpreh sot se ai nuk ka qenë mbi palët, por i rreshtuar hapur me njërën palë. Sipas Minxhozit, Meta ishte opozitar i hapur. Duhet të abitemi shumë pak nga kritikat që palët konsumojnë. Presidenti ka quajtur grupi strukturuar kriminal. Kjo tashmë mund të quhet një histori arshivuar. Ilir Meta, jo të gjitha ligjet që ka kthyer i ka pasur mbi bazën e një inati. Natyrisht, ka qenë një opozitar shumë i hapur gjatë mandatit të tij. Nuk ka qenë kryetar shteti, por bashkryetar opozite. Populli 2 Marsit është populli opozitës. Meta ka qenë një president partiak. Ka kthyer një lumë të madhe ligjesh, ka kthyer edhe buxhetin e shtetit, që është një skandal. Ilir Meta mbetet një president jo mbi palët, por i rreshtuar tek një nga palët. U shpreh Minxhozi.